Uji që mi kishti pastër vlon në 100 gradë Celsius në shtypje normale atmosferike dhe ka pikën e shkrirjes në 0 gradë Celsius. Sidoqoftë, nëse i shtojmë pak kripë kuzhine, uji nuk është më substancë e pastër dhe shndrohet në përzierje. Vetitë e kësaj përzierje janë të ndryshme prej asaj të ujit të pastër. Pika e vlimit e kësaj përzierje është në 104 gradë Celsius dhe pika e shkrirjes është në minus 4 gradë Celsius. Në bazë të pikës së vlimit dhe të shkrirjes, pra nëse ajo devion për disa gradë, mund të konstatojë nëse një substancë është e pastër apo jo. Kjo pra është një metodë shumë e thjeshtë për konstatimin nëse një substancë është e pastërt apo përzierje.